Bismillahi rrahman rrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa wassalamu wa salamu ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin Nabiyyena Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Falëndëruar qoftë Allahu, krijuesi i botës mbar, krijuesi ynë. Atë falenderojmë dhe vetëm ndaj Ti i nënshtrohemi, me urdhrat e Ti punojmë dhe me porositë e Ti jetojmë salatet, selamet edhe përshëndetjet tona më të ngrohta, ja dedikojmë figurës më të ndritur të njerëzimit, atë që Allahu e zxodhë që të jetë i dërguar dhe vull e të gjithë për nga merve, Muhammedit a.s. familjes e ti fisnike, shokë të ti besnik, dhe gjithë atyre që mundohen të ecin hapaut të ti dheri në ditën e gjykimit. Të dashur besimtar musliman, lëzër dhe motra, ndihemi të lumtur dhe me fat që ne tashme e kemi arritur këtë muaj të madhëshëm të Ramazanit. Vërtet, ne pokalojmë ditë të veçanta, ditë të jash zakonshme, me peripeti, preokupime, derte dhe hale, jo të rëndomta për neve familje tona, dhe gjithandej në përbot përthuaj po se jetojnë me të njetat preokupime. Por me gjitha to, mos tharojmë se edhe musafirit që tashme është në shtëpi tona, Vetë çpo për përjetojm ditën e parë të tij, është një musafir i arzakonshëm. Është një musafir i Zotit madhreshëm, i cili s'haron të na vizitoj çdo herë në vit. Duhet të jemi të vetëdijshëm të dë, të dashur besimtar, vëllezër dhe motra, se në këtë ditë të parë të këtij muaji të Ramazanit, ne me të vërtet kemi arsye që të mallëngjehemi për mbylljen e xhamive tona për pamundësi e falës se namazëve në të, por këtë malëngjem dë duaj që ta orientonim drejtë qilit e ti drejtohëm Allah të madrëshu me lutjet që ta letësoj këtë breng këtë njërzimit sotë, Na mundsoj që ti të kalojmë këto sfida me të cilat ne po ballavaçohemi, të na bëj neve që ta shijojmë kënaqësinë, ëmbëlsinë e këtij muaji, dhe të na bëj prej atyre që të mos jenë këto dertë edhe këto preokupime, arsyet që të në ne azbehin neve knatsin e zbatimit të një urdhëri ka madhështor si që është agjërimi. Kemi arritur pra në këtë muaj të dashur besimtarë, dhe jemi ata që po ndëgjojmë me vëmendje porosin e Zotit të madhreshëm që zbret enkas për këtë muaj. Jemi ata që e vëjmë veshin dhe kujdesimi që të ndëgjojmë se qëfar Zotit i madhreshëm ngarkon besimtarët në këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit. Zoti i madhreshëm në ajetin kuranor, me anë të të cilit na ngarkoi neve me një ngarkesë, me një obligim, i cili në fakt më shumë është privilegj ndër për neve, ai na është drejtuar dhe na tha: Bismillahirrahmanirrahim, ya ja ayyuhalladhina amanu Kutiba alejkum usijamu kema kutiba ale ledhine min kablikum la allekum të të Filesa e këti ajeti, pjesa hyrë se ti, është një përgdhelje këndshme për ne besimtarët, përshka se Zoti madrëshëm në mënyrë privilegjuose në drejtohët duke në thënë, o ju që këni besuar, o besimtarët e mi. Prandaj, posa të ndëgjojmë një porosit të tilë që në vijen nga Zoti madrëshëm, duhet të ndihemi të lumtur dhe krenar që Zoti na flet neve dhe Zoti na drejtohet neve pas të cilës kërkesë dhe thirrje për kdevëlsë Zoti na ngarkon me një ngarkes duke na thënë se u është bërë juve obligim axhërimi ashtu siç ishte obligim edhe për popujt e tjerë për çfarë arsye o Zot ndoshta do të bëheni të devotshëm ndaluni dhe meditoni pak më thellë në këtë ajet dhe në ajetin vijues. Dhe kuptojeni se Zoti i Madhërisëm nëpërmes këtij ajeti ka dëshiruar që të diferencoj dhe të dalloj edhe të ngrej lart pozitën e një shtrese të njerëzve, që të gjitha krijesat të ti pa pikë dyshime. Ka dëshiruar që të privilegjoj besimtarët me një ngarkesë dhe obligim, i cili i përket një muaji të veçantë e kjo nga rkesë është nga rkesë a gjërimit, e abstenimit nga mëngjesi i hershëm deri në përëndim të dilit, nga gjërat të cilat jemi mësuar në jetën ton të rëndomt dhe kemi jemi mësuar në jetën ton të rëndomt me to, kemi krijuar e to dhe të njëjtën kohë një pjesë jo e më e vogël e jonja në fakt edhe kemi varshmëri ndaj tyre. Kërkon të abstenojmë Zoti i Madhreshëm nga ushqimi, nga pia dhe nga jeta jot, jone, jone intime bashkërtore. Kërkesa këto të cilat po të venin nga kush do tjetër, nga cilat do krijes, sigurisht se nga njerëzimi me krekose do të përgjigjeshim me një jotë madhe, se nuk e lojmë buken as ushqimin, as uh, uh pijen për as këtë tjetër, përpos për kryosin tonë, përpos për furnizosin tonë ndaluni dhe me ndoni pak në madhërshtit e kuptimeve të kës, këti verseti kuranor. Zotë i madhërshëm në formë ngushëlluose të dashur besëntarë, vlezër dhe motra, po në treganë se si jemi të vetmit ata që jemi të ngarkuar me një ngarkes dhe obligim të tilë, po në treganë se kësisoj si kur ju kam ngarkuar edhe juve, unë i pata ngarkuar edhe ometet, edhe popujt, e për nga mërve që ishë ndërguar para Muhammedit Alej Seram. Pra ndaj kur një obligimit saktuar e vërejmë se është i shpërndar ose thënë ndryshe, ka qenë edhe dikush tjetër i ngarkuar me të, kjo në bënd që ne ta kryim më me lehëci një obligim të tjil edhe një detyr hyjnore nga Zotë i madhërshëm. Pastaj një obligim i tjil, a është bërë që të resë, që të resë, apo të shtoj pushtetin absolut të Zotit madrëshëm, a është bërë që Zotit ka lakmin që të shoh krijesat e ti të privilegjuara njerëzit, t'i shoh duke u përsekutuar, duke e shijuar ata etjen dhe urin, nuk është bërë për synimet të tila. Sepse fundi këti a etit nga të regon synimin ma sublim për hirtët të cilit nga rkohëmi ne me këta abstenim, me agjerimin. Zoti po thot lal le kum të të kun, po nga drejtoho duke thënë se ndosht aksisoj, ju do të arrini shkallën e dhe shmëris. Grad kjo jo e letë për të arritur, por gjithsesi garantuese për ata të cilët e arrit se do t'i orientoj dhe do t'i shoqëroj drejt xhenetit të Zotit të Madhreshëm. Të dashur besimtar, vëllezër dhe motra. Ne besimtarët jemi ata që ju kemi përgjigjur këtij ajeti dhe ajeteve të tjera. Ne që besojmë në shejtrin e një libri që ka zbritur mund këtë muaj, edhe që besojmë në profetësin për nga mërlokun e një të dërguari që është zhejë si dërguar mund në këtë muaj, Jemi ne ata që kuptojmë peshen hynore të fjallve të Zotit madhreshëm, të Kur'anit fisnik, të ati që ka zbritur që të urdhroj për të mirë dhe të ndaloj nga keqja, të ati që ka zbritur të orientoj njërzimin barë ka he dreta, ka ajo që është humane, ka ajo që është mëshirë, ka ajo që është drejtësi absolute e Zotit madhreshëm. Pra ndaj ne ndihemi krenar dhe të lumtur që këto porosi të Zotit të madhreshëm i zbatojmë në jetën tonë të përdeqme. Ne të dashur lezër dhe motra, kur ndihemi një loj rëndese dhe një loj peshe të rënd nga ngarkesat e tila të Zotit të madhreshëm, është mirë që të analizojmë ajetet që flasin për këto ndale për këto ngarkesa, po edhe për ndalesat që mund eventualisht i kemi nga Zoti më dhe Të ndalim në ajetin vijuës që të ajetit që posa e ledzuon pak më heret. Zoti më dhe posa të regoj se me këtë obligim të agjerimit, po nga ju, jo, ashtu si që ishën të ngarkuar dikush tjetër para josh, po don me në ngushtu e hapsiren e obligoshmërisë dhe po donë që t'na të regoj se me këto obligim tash me po ngarkuon vetëm ato shtresat të mirqena, vetëm ato shtresat që jënë duke zhvilluar jetën normale, në rëthana normale dhe të rëndamta, duke thënë e jemen ma adudet, fe men kene min kumeridan e u ala seferin, fe iddetu min e jemin u kharë. Zotë i madrëshën për thotë, mos u bëni merak dhe mos e, u ose mos e merni për preokupim, qështë që në agjerimit, sepse ajë në fakt është vetëm për ditë të caktuara, është vetëm për ditë të kufizuara, ato do të kalojnë dhe do të ikun, prandaj do të mbetët shpërblimi juaj. Dhe pastaj, atë gjithë ne, o Zotë, jemi të ngarkuar, të gjithë ne që kemi besuar në fjallën të anë, jo, Zotë i madrëshëm e ngushtan kërnizën e obligoshmërisë, duke thënë se ajë njëri që është isëmur, ajë njëri që është në utim, përjashtohet nga kjo obligushmëri. Shqipt në të dashur, në dëgjuhës dhe shqyquhës, vlëzër dhe motra. i madrëshëm nuk është ajtë që dëshiran të angarkoj kryesën njëri me diçka që së mund të abartë. Pra ndaj, edhe agjerimin, edhe gjdo obligim tjetër, duhet i kuptojnë vetëm në frymen e dy ajete më madhështore. Ajeti parë që brenda ti hynë gjdo obligim, dhe duhet të klasifikohet çdo ngarkesë hyjnore Zotit është ajeti ku Zoti na ka thënë la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Zoti asnjëherë se ngarkon njeriu mbi atë të që ai mund ta vart. Dhe ajeti i dytë që patjetër se agjërimi është i obliguar në frymen edhe këtij edhe të këtij ajeti është ajeti ku Zoti i Madhreshëm na është drejtuar dhe na ka thënë fatakullahu mastata'tum a keni dro Allahun aqë sa so keni mundësi. Allahu së ngarkon askë për të i mundësive të ti. Dhe neve për në drejtuot, pastaj në një ajet tjetër dhe për në thot, ju keni frikë Allahut dhe zbatojni urdhat e Allahut aq sa so keni mundsi. Prandaj edhe agjërimi, edhe namazi, edhe haxhi, edhe çili do obligim tjetër, duhet kuptohet vetëm në frymën e këtyre dy ajeteve, sepse asnjë ngarkesë hyjnore e Zotit të Madh nuk është jashtë kompetenca o tona, jashtë mundësive tona, jashtë atyre që ne i quajmë kapacitetet të mundësive tona reale për momentin që mund të realizohem një urdhër të saktuar. Urdhërat e Zotit janë të kësaj natyre. Allahu i madhreshëm, në përmes jetit të dytë, pas ati të pari që obligoj muslimanët ma gjërim, na të regoj se u përjashtuan disa kategoritë njerëzve nga gjërimi. Ne duhet i theksojmë dhe duhet të vëjmë theksin për të treguar kujdesin hyjnor të Zotit Madhreshëm se sa ai është i kujdesshëm për krijesën e njerëj. Kur ai e ngarkon atë me një ngarkesë saktuar. Zoti Madhreshëm ka vendosur kushte të obligueshmëris, pa plotësimin të cilave ne në fakt as nuk ngarkohemi fare me obligimin e haxhorimit. Ne duhet të jemi të vetëdijshëm se ngarkohemi me haxhorim vetëm në nëse jemi musliman besimtar që kemi besuar shejtrin e këti libri që ka zbrit në këtë muaj të veçant. Jemi ata që ngarkohemi ne me emër si musliman besimtar, po duhet jemi edhe moshëritur, duhet jemi edhe mentalisht të shëndosh, sepse fëmijet, ata që endajen në kohën e fëmirisë të tyre, pa arritur moshën e pubertitetit të tyre, së ngarkohen me një obligim të tilë i cili do të ishte i papërbalu o për ta por pastaj duhet të jemi gjithashtu edhe njerëz me shëndet të kënaqshëm, me shëndet që agjerimi në asnjë rrethon nuk do të bëhej shkaktar që do të vënon të shërimin ton, ose do të përketson të shëndetin, eventualisht do të rezikon të jetin ton. Në këtë pik, mendoj që kemi arsyë që të ndalimi, në veçanti në këto rëthanat që pokalojmë, dhe duhet që të vëmë theksin se juristët islam, kër i kanë shqequar këto ajete dhe i kanë analizuar ato, kanë ardhën për fundim se cilat do së mundje me anë të cilës sprovohet provohet besimtari. Bëhet arsye që të mos ngarkohet i njëti besimtar me agjerim, në qovë se ajo së mundje është së mundje që agjerimi e vënon shërimin e saj e pamundëson shërimin e saj, ose e rezikon atë që është i goditur me këtë smundje, e rezikon edhe jetën e ti. Në këtë rast, mendoj që ka relevancë dhe ka rëndësi të veçantë që të vëjmë theksin edhe të këtë ata që janë të goditur me sëmundjen e koronavirusit ose COVID-19. Duhet theksuar se një sfide tilë, anipse është e re, nuk është që mund të jetë e largët për të diskutuar nga juristët islam, ose e vështirë për të dhëmë përgjigje për të në frymen e të drejtës islamet. Në qovë se konstatohet të dashur besimtarë, vlezër dhe motra, që një person është goditur me smundjen e koronavirusit dhe mjekët konstatohin se ajë për të kaluar një sprov të smundjes e tilë, duhet të konsumojnë barna kuruese të caktuara në një termin të caktuar brenda ditës së agjëruesit. Atër pas një dilemë besimtari i tillë shkarkohet nga obligimi i agjërimit. Pas një oblig... pas një dilem besimtari i tillë nuk ngarkohet nga zoti madhreshëm, me kusht që doktorit që sugjeron një gjë të tillë ve konstaton një gjë të tillë të jetë specializant i fushës adekuate dhe të jetë njëri besuashum fjalet të të cilit janë fjal tashmë me pesh dhe merë në konsiderat nga njerëzit e fushës. Pastaj shkarkuohemi edhe nëse jemi ullëtarë. Me qenë se ullëtimi nuk është rëthon e rëndomt, edhe normale për ne, atër do mos do që besimtari në rëthonat të tila kërkon lehcime nga kryuosi absolutë. Andaj Allahu i madhërishëm tekstualisht përmendin në ajetin që cituam pak më herët, e përmendi si normë për jashtuese uh, udhëtimin për atë besimtar, pra që ka marrë udhëtimin, përmendet se ai person i tillë nuk ngarkohet me axherim. Kur themi nuk ngarkohet, nuk i bie domosdoshmërisht se ai edhe zbën ta axheroj, sepse nëse vren që udhëtimi për të është i mundë shumë dhe nuk siel koksarje dhe nuk siel vështirësi në vazhdim në rukëtimit të ti. Ska të keqe që edhe të agjeruhot. Madje, u anë të sumu, kajru lekum, po të agjerani është edhe më mirë për juve, thotë zoti, në fund të ajetit të lartë situar. Do tjemi të jemi të vedishëm që edhe ata njerës që hy në kuadrë të të smurve në një farforme, shkarkohën nga agjerimi. Kush mund të jenë të tilë? Mund të jenë të tilë të shtyrët në moshë, plest të cilët nëse Zoti i Madhreshëm si ka përmendur mënyrë decisive në ajetin kuranor, ishte i dërguari Allahut ai që i përjashtoi nga obligimi i agjërimit. Ne me të vërtetë gjejm nga dëshmëri të rrallë të plezhve tan besimtar, që edhe kur e vrenë shëndetin e tyre që është vështirsuar, edhe kur e vrenë që shëndeti i tyre me vështirësi e përballon agjërimin, ata këmbgulin që ta agjërojnë. Ne duhet t'ua themi atë që na thot Islami. Nëse agjërimi për ty rrezikon jetën tënde, nuk është mirësi dhe adhorem që ta agjërosh. Nëse agjërimi për ty është i përballueshëm pavarësisht moshës tënde, e ke të lecuar normën që mund ta zgjedhësh prishjen e agjërimit, nëse je në moshë të shtyrë në pleqëri të thellë. Mirë po, edhe po ta prishësh, absolutisht nuk ka asgjë të keqe dhe nuk je më katar te Zoti i Madhreshëm. Pasaj të dashur besimtar, vëllezër dhe motra. Edhe një grua që nuk kalon në për rëthanat e saja normale të fizikut të saj. Kemi fjalën për pasërtin fizike të saj, në qovë se ajo kalon në për periodin e saj të cikleve menstruale, ose eventualisht është lehon që posa ka lindur fëmijën e vetë, eventualisht është tazën, apo është duke e ushyër e vladin e saj me gjirin e saj që të gjitha këto kategoritë të grave shkarkohen nga obligimi i agjërimit. Agjërimi ishte një lloj abstinimi prej mëngjesit deri në mbrëmje, nga ushqimi, pija dhe intimiteti bashkëshortor. Mirpo për të kësaj, mos harrojmë se agjërimi është edhe abstinim, edhe kursim, edhe ruajtje e vetvetes, nga kret ato vese, nga kret ato veti negative, të cilat i kemi pas të ngulitura në karakterin tonë, dhe s'kemi arritur do të që t'i shmangim e t'i largohim nga karakteri jonë, deri sa ka ardhë kë muaj i mundësive të mëdha, kë muaj i begative të mëdha. Pra ndaj nëse arritë që ta ndryshosh oran, orarin dhe shprehin e ushqimit tënë, atëherë bë përpjekje dhe ndrysho, dhe zavendsohë gjdo t'i parë tani negativ që ti ke pasur, sepse ky në fakt është synimi më sublim për shkak të të cilit ne nuk hajmë dhe nuk pimë nga mëngjesi deri në mbrëmje. Përndryshe, në qovë se abstenojmë vetëm nga ushimi dhe pia dhe nuk i ndalëm punt tona të mbrapshta që eventualisht kemi qenë duke i kryer, atëherë agjerimi nuk e ka kryer efektin e vetë dhe rjedhimisht dobia e pritur për ti po thuj se është e paralizushme. Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam na drejtoi dhe na thoshte rubba saimin so leysa min siyamihi illa al'atash wal ju'a sa so pre agjëruesve nuk përfitojn asgjë nga agjërimi i tyre përpos uriz dhe etjes të dashur besimtar asnjëri prej neve nuk është i interesuar që të bëj këtë sakrificë kaq të lartë të privoj vetë vetën nga gjërat që janë pjesë të rëndomta të jetës së tij dhe janë nevojë fizike e tij nuk bën që ta tolerojmë vetë vetën, që këtë sakrific ka së të që po e bëjmë. Ta bëjmë duke e zbehur vlerën e saj me anë të fjalve boshe, fjalve të kota, ofendimeve, bartjes e fjalve, lëndimeve të të tjerëve, gënjeshtra, që të gjitha këto veti ose tipare të cilat ka mundësi që dikush t'i ketë brenda personalitetit e vetë. Dhe ndoshta, për të qenë edhe më të drejtë edhe më të sinqert. Dikush prej atyre që i ka këto tipare, ka bër përpjekje që t'i largojë nga karakteri i ti, tij, po s'ka arritur ta bëj këtë gjë. Atëherë është rasti dhe shansi më optimal i mundshëm, më i mirë i mundshëm i dhënë nga Zoti i Madhreshëm që në këtë muaj të evitoj edhe këto tipare. Përndryshe, nëse ne s'kemi arritur të kuptojmë se synimi i agjërimit është sublimimi i shpirtit ose Zoti i madhreshëm ka dëshiruar nëpërmes agjërimit t'i ja lehtësoj njeriu frenimin e egos tij të shturur. Zoti i madhreshëm na ka thonë që ta agjërojmë, sepse duke qenë agjërues, ne e kemi më të lehtë frenimin e egos ton, pasionit ton, e cila zdomense e josht njeriu, e cyt atë dhe e provokon, e nëzit dhe motivon gjithmonë që të shkoj ka hajo që është negative. Prandaj, futja nën në kontrol e kësoj egoje të shturur, është një synim sublim të cilën ne e realizojmë në përmes agjerimit. Mos të harojmë të dashu lezër dhe motra. Agjerimi bëdë vetëm për hirtë të zotit. A ti i takon shpërblimi. Ne duhet jemi të kujdeshëm që këta agjerim, ta ciltërsojmë një jetin tonë para se ta nisim ta kryem këtë ibadet kaq të madhështor. Nuk ka logjik dhe nuk është mençuri që dikush të filloj ditën e agjërimit dhe në kokën e tij sillen edhe një jetë dhe qëllime të tjera për shkak të të cilave ky njeri pa agjëran. Mund të dëgjojmë fjalë nga njerëz në jetën tonë të përditshme, që thotë, unë do të agjeroj për shkak se kam sugjerime mjekësore nga mjeku se kam nevoj për dietë, kam nevoj për humbje të peshës. Ne ju themi të gjithë këtyre njerëzve që kanë nevoj për dietë edhe për humbje të peshës, se agjerimi që te bëm për hirë të Allahot e merë me vete ose ta jep edhe këtë dhurat të dietës, por mos e synat a priori ata. Mos e fillo agjerimin duke menduar se ti po agjeron për dietën ose po po agjeron për shkak se e dëshiron humbjen e peshës. Dëshiro kënaqësinë e Allahut, dëshiro shpërblimin e tij, dëshiro në nështrimi ndaj urdhav të ti, dhe këto dobit tjera dhe interesat tjera që vinë nga gjërimi, do të nga përcilën dhe do të nga mishrohe në jetën tonë dhe janë në fakt të pandashme. Po nëse i synojmë a priori privohemi nga ajo që është madhështore, e që është problemi madhështor i Allahut madhreshëm në ditën kur do të takojmë atë. Njëri i mençur është ai i cili çdo vepër ose punë kur ta filloi, e di se për çfarë po e fillon. E di se për kë po e fillon. E di se çfarë synon nga veprimi i tillë dhe e din se si të përgatitet për kryerjen e saj. Prandaj edhe ne i besimtarët duhet të bëjmë këtë përgatitje shpirtërore do të bëjmë këtë kalitje të shpirtit tonë, që agjerimin të mos e bëjmë para asë këtë tjetër për hirtë Allahët. Sepse të ke fundit, agjerimit i është premtuar se do të ketë një dozë të pakufishme të shpërblimeve për të. Agjeruo është fëtimtari më i madhë me shpërblime të panumër të, sepse Muhammed Ali Sarat kur thoshte dhe kur fliste për këtë vejpër kashma dhe shtore, thoshte se cila vejpër që bënë biri ademit njeriu shpërblejet, dhjetë fishohet dheri në 700 fish. Illa som, kalë Allahu Azza wa Gjell, illa som, fe inna li, wa ana e dzibi, fe inna abdi, të rake, wa ta min e gjli. Thoshtë të Muhammed A.S. duke cituar zotin e ti. Për posa gjërimit, pra gjdo vej për për shpërblej dhjetë fishohet shpërblimi saj, dheri në 700 fish, për posa gjërimit, shpërblimi për të cilin është i pakufishëm, shpërblimi për të cilin është i pakufishëm, sepse Zoti i madrëshëm po thot, a gjërimi është për mua, s'ka mundësi njeri ju të a gjëroj për dikën tjetër, s'ka mundësi të alej ushimin dhe pijen për, diket, për dikët tjetër, për posë për Zotën e ti, për posë për kryusin, të ki cili është këthimi, të ki cili është logaria. Prandaj, Zotë i madrëshëm e lavdron njeri që a për hirtë të ti, dhe arsyton pse të tillë në shpërblem pa mas, duke thënë ya da shahwata hu wa ta'amahu min ajli. Ai meriton shpërblehet pa mas sepse e lë anash pasionin e tij, egon e tij, e lë çefin e tij dhe nevojën e tij, edhe ushqimin e tij për hir të Zotit të Madhreshëm, për hir të atij që e ka krijuar. Sa më dështor është dashur vëllazër dhe motra, të kuptojmë këto domethënie kaq sublime dhe të larta, që i synon Zoti i Madhreshëm t'i realizoj tek besimtarët muslimanë nëpërmes agjërimit. Por neve s'na mbetet asgjë tjetër. Për posa të kujdesemi që, që agjërimin ton ta bëjmë për hir të Ti. Të kujdesemi që çdo çast i këtij muaji të Ramazanit të na kaloj në ibadet dhe adhurim të sinqert ndaj Ti. Ta mbushim ditën ton të agjërimit me përmendje të Ti, me dhikr Allahot, me të Allahut, me lexim të Kuranit, Kur'an ky që ka zbritur në këtë muaj madhështor, sa që thojnë disa prej edhe nëse vetëm një ajet i këtij libri madhështor të zbriste në këtë muaj madhështor, kish mjaftu mjaftuo këtij muaji për ta konsideruar në e të veçantë. Në këtë muaj pra kemi një përkujdesje të veçantë hyjnore ndaj krijesës njerëj. Në këtë muaj është përzedhur i dërguari Allahut, i është dërguar atij një libër i veçantë a thua këtë për kujdesje hyjnore që kemi nga Zoti ynë. A nuk është e menqur, a nuk është e duhur që ne besimtarët ta kthejmë me sinceritet në raport me të, me një ibadet të veçant në raport me atë që është përkujdesur kujdesur atë shumë për neve e në ka zëzatë këti muaj. Kurani ka zbritur në këtë muaj i tëri në qilë e kësaj toke si pas mendimit më të sakte të fësirologve edhe të djetarve të tjerë por për me tutje, a i ka zbritur fjale e pare këti i libri, ka zbritur një njërën prej natë nëtëve më madhështore të këti muaj. Pra ndaj, ne këtë muaj e veqojmë me një ibadet të veçant, e veqojmë me adhurime dhe vejprat të veçanta. Mundohme që solidaritetin ton, humanizmin ton, nëse jo më tepër, buzqeshjen ton, nëse s'kemi dish më tepër për të dhenë sadaka. Atëherë është një sadaka Fuq, që ka fuqi madhështore, që ka vlerë madhështore, që është sadakaja në përmes buzësheshjeve tona që i bëjmë në ftyrat e vlezërëtan. Në ftyrat e atyre që ndoshta kemi haruar, kur për herë të fundit ne u kemi buzësheshur. Të jemi ata që shudzojmë këtë muaj, që ta bëjmë ndryshimin e madhë. Që ta bëjmë ndryshimin e madhë, jo vetëm në kohën e nisjes dhe, dhe mbarimit të ushqimit tonë, po dhe ndryshimin e madhë në karakterin tonë është ditë xumaje. Është ditë e madhe, ditë feste, është ditë e parë e muajit Ramazanit. Andaj të dashur vëllezër dhe motra, e shfrytëzojm rastin që në këtë ditë të madhe, në këto momente madhështore të këtij muaji të begat që posa ka filluar, ta lutim Zotin e Madhreshëm që ai të lëshojë mëshirën e ti, të pakufishme të krijesat e ti, Elusim Zotin në madhreshëm që t'na ndihmoj që ta t'i kalohim këtë sfid të smundjes e të pandemis nga e cila është e preokupuar e gjithë njerëzia. Elusim Zotin në madhreshëm që t'na mundësoj që në mënyrë të letë dhe të kolajshme ta kryhim këtë i badet kash madhështorën dhe ti. Elusim Zotin në madhreshëm që t'i pranoj vej pra tona, ti qilë tërsaj njëjtë e tona dhe elusim Zotin në madhreshëm që të dalim në fund të këti të falur dhe të garantuar me shpërblimin e tij madhështor me xhenet